U titulluar libri i zi, pasi si pas Sali Berishës, Shqipëria sot karakterizohet nga fenomene dukuri nga më të zezat në historinë e saj. Paraqesim para publikut shqiptar, por dhati ndërkombëtar, libri i zi, kushtuar fazës elektorale të 14 maj 2023. Në këtë libër është raporti i 14 majit i hartuar nga deputetë që sipas tyre dëshmon masakrën elektorale të zgjedhjeve lokale. Qëllimi i këtij libri sipas Berishës është vetëm një. Ky libër ka synim këtë të bindë çdo shqiptar. Sedi Rama ka vjedhur dhe nuk ka fituar zgjedhjet. Po injoroi të gjitha faktet e rrjeshtuara në këtë libër, por po marr vetëm vendimet zyrtare të Edi Rams nga fillimi deri në fund fushatës elektorale. Nga fillimi gjerë në fund fushatës elektorale, jo në Rogoz, po para kamerë u tha shqiptarve se ky ligj zgjedhor është i kinezri. Nga fillimi dhe në fund, me vendim qeverie, vendosi të dërgoj pensionist dhe zarfin 650.683 pensionistëve. Duke analizuar zgjedhjet e 14 majit, Sali Berisha kishte edhe një thirrje për qytetarët. Në të ardhmen që meritojnë, të ngrihemi, gjersa të largojmë nga pushteti armikun më tegër të votës në historinë e këtij vendi pas Enver Hoxhës. Të pranishmit në event të publikimit të këtij botimi veç mbështetësve të Berishës në Partinë Demokratike ishte dhe aleati i tij Ilir Meta.